Larje e sapesh, hakmarje, por edhe raste që janë porositur nga palët e treta. Këto janë motive dhe 6 vrasjeve dhe krimeve të tjera të Lajrit Haxhiut me antarët e tjerë të bandës së tij. 4 vrasje në Shqipëri dhe 2 të tjera të realizuara në Athinë. Rëfimi i Artan Tafanit ka zbardhur pas 2 vitesh vrasjen e biznesmenit Çajub Selimi në Tepelen. Ai u vras sapo doli nga banesa e tij. Sipas policisë, në këtë krim morën pjesë 6 persona. Vetëm një ditë më pas, grupi kriminal do të godiste sërish, duke eliminuar Fridman Xhaferaj në Korç. Trupi i viktimës u zbulua 12 ditë pas krimit në një rezervuar. 7 persona janë përfshirë në këtë krim. Në atë kohë, policia pati dyshime se vrasja u bë për larje e sapesh. Alban Semaku ishte viktima tjetër e vrasësve me pagesë. Ky i fundit u ekzekutua në tetor të vitit 2021. Trupi i tij u gjet në breg të lumit Shkumbin, në avërsi të Peqinit. Autorët e kishin mbajtur në vëzhgim dhe ekzekutuan pak muaj sapo doli nga burgu. Për hakmarrje, po i njëjti grupi ekzekutoi më pas edhe Albi Bashalliun. Ai u vra me breshëri plumbash në një kafene në një fshat të Peqinit. Shkaku bë hakmarrja pasi vllai i viktimës kishte vrarë më herët Ylber Xhahysën. Ndërkohë në dosjen e këtyre personave, tashmë të arrestuar janë edhe 2 vrasje të shënuara në Athinë. Lulzim Qorri dhe Diken Salili do të ishin viktimat e këtij grupi për shkak të prishjeve të pazareve të drogës. Jo vetëm vrasje, por Artan Tafani ka zbërthyer edhe rastet e shpërtimeve me tritol, si ato të biznesit të babait të këngëtarit të njohur Noizi, apo edhe rastet të tjera në Lushnjë dhe jo vetëm.